Gjenja dhe Zotri, Rapsodi, Lahuta, Fyri, Qiftelia, dhe si për të që në gurën popullore nuk mund mungonte dhe violina. Dhe në vira shtylla! E, mirë, jemi në gurën popullore të fundit për këtë sezon. Do t'a rikthejmë me gjithë dashurinë që kemi marrë në të gjithë këto muaj me gurën popullore. Kemi shëtitur nga veriu në jug e kështu me radhë në përtreva dhe qytete të ndryshme, duke marrë më të mirën e vendit ton. Kemi patur muzikë, kulturë, traditë, folklor, gjithçka që mund të donim. Petulla me mjalti kemi prapë këtu. Të ëmbëlsohemi edhe për këtë mundat. Një rrugtim shumë interesant. Dashuria që kemi marrë nga ju dashurmish, nga brenda jashtë vendit, nga zbuluam që ka shqiptar në çdo qend të botës. Me këtë gurën popullore, siç thot Nevina, na bën neve të ndërgjeshëm që këtë gjë duhet ta kthejmë sërish në shtator. Ka qenë një mikeshë e arzakonshme, po dhe një bashkautore e mrekullueshme. Dua një dorëgjitje për Nevina, shtyllën se. Faleminderit shumë. Aty nuk do e bënim dot siç ka. Dhe unë kam shijuar shumë, sikurse edhe shumë të rinj për më tepër, sepse një nga ato frikat e mia në fillim kur e nisëm si program, thashë sa do ta gjejnë veten të rinj, por ja që tradita vazhdon brez pas brezi, jo vetëm me gjithë të rinj që kemi edhe sot këtu në studio dhe kemi patur edhe episod pas episodi, por edhe ata që na ndjekin. Kështu që faleminderit keni qëndruar me ne. Sot ju premtojmë me vaun e Dejës, një gurra popullore si asnjëherë më parë. Një dorëtokitë për gjithë ju që keni ardhur sot me ne. Dhe si sot tavolina jon, le të shpërthej gurra popullore me një rapsodin. Këtë krahin katër kala janë vëllezrit Viktor dhe Tonin Paloka. Paloka, 50 vjet në festivale Gjirokastrës dhe Viktori është një personazh i jashtëzakonshëm në folklorin shqiptar. Ai është në gjendje të improvizojë gjëra të frikshme. Tani rrugës shifni se çka ka menduar dhe shifni se çka na dedikon edhe këtu. Rave rap, as një vlerë se lenë mazdore, tash
me gurren popullore Lidhë një kutar shqiptaria Po jetok qenel kenaria Jetok meja shqiptaria Po tani topit per jetësia Jetok meja shqiptaria Jo lum goja dhe na kënaqet me emocionin. Improvisim, improvisim. E jam Viktor, e jam. Jemi në ansamblin Verbi Kalat, Wow Today's dhe Viktori, sikurse përmendëm, është gjithashtu edhe drejtues artistik dhe organizativ. Të ftojmë të na bashkohesh në tryezën ton ku kemi edhe miq të tjerë, mes tyre Aleksandra Gjoni, përshëndetje, mirë se erdhe. Zëvendës kryetare e bashkisë Wow Today's. Si do na përshkruaje Wow Today's shkurtimisht? Wow Today's-i është një vend me një histori mesjetare, me art, me kulturë, me trashëgimi e tradita të gërshëtuar nga katër krahina të ndryshme që japin një veçantë të veçantë bashkisë Wow Today's. Gjergj Dodani, përshëndetje, mirë se erdhët. Ish kryetari i Këshillit të Kulturës dhe drejtor shkolle. Valbona Mulaj, publiciste shkrimtare dhe menaxhere e projektesh, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Zef Pashuku, kryetari i Shoqatës së Breshtave dhe Llimëve të Zadrimës, përshëndetje, mirë se erdhët. Armela e ka edhe në krah, do ta mbaj me të mirë atë sot, të dy zotrin. Gjithashtu Luigi Ndoka, fotograf dhe historian, përshëndetje. Dhe Milia Zyberi, artizane dhe kostumografe e Zadrimës. Përshëndetje. Dhe studion e kemi të zbukuruar sot me gjithë kostumet që ju na keni sjellë, ndoshta do të veçojmë edhe ndonjërën prej tyre, se nga cilat prej zonave vjen, çfarë të veçantë tash ka. Këto do të na veçoje mes tyre. Vajzat janë Zadrimës, kena të Mirditës, kena edhe të Shllokut, edhe gjobletën e Shllokut. Një ndërthurje e mirë fillt. Me që jemi ratuar me smish manush, sikur se do zakoni në gurra popullore, ne bëjmë gëzuar me birën kaun që e kemi thënë për post traditës. Po prisni njerëz të mos kemi fikuar në gjë se ka dar duratat sot. E, më vërtet po, ja un aty direkt te gërvish dhe fito. A provo përsëri, fati im mbaroi tek çmimet që ka marrë në dy radhët e kaluara. Megjithatë, shijojmë birën kaun të gjithë bashkë dhe bëjmë një gëzuar. Kë momenti që e hapim është fantastik. Ja, të ke kemi. Unë akoma nuk kam mësuar se si ta hedhë dhe mos bëj kaj shumë shku, me gjithë atë rrugës ja ka marrë dorën pa nga patë. Ja, shikë që i mjeshtri. Pam, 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 pam. Talent. Ha, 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 se po të bëjt shku. A, i ka e cur fatë të njërët me lojë së mirë se kene arë. Gëzuar të njërët me lojë së mirë se Yes, asnjëri provo përsëri. Dëgjoj, jo, tani unë do kërkoj mirëkuptimin e këtyre miqve se ne vinë herën e kaluar ka fituar biçikletë. Dhe biçikleta ka ardhur enkas por ne vinën nga Kaon dhe është rrallë. Oh, e kanë përzier edhe me ngjyrat. Ajo biçikletën e merr me një kusht. Nëse bën një xhiro, ajte ne vina këtu. Nëse bën një xhiro këtu se për dyshë nuk e merr. Do të bëni të vështirë se un jam edhe me takë edhe me fustan. Sot megjithatë biçikleta është fiks për goca. Unë do këndoj këngën si s'u prish kjo bicikleta. Po, okay, jemi. Do më ndihmosh ti, ti mos e lësho direkt sa të. Ti e rregullo. Pritane. Shtyçi. Jo, mos më shtyj se kam frikë. Gati, po. Hajde. 4. Si s'u prish? Si s'u prish? Si s'u prish kjo bicikleta? Okej, bicikletës do jap me atletër tjetër se ndrysh. Bravo! Ne vina shtylla. Qoj që e fitova, me nderë. E fitova totalisht dhe në qytet, dhe gjoni këtu ju që e një makinave. Kur qif një ne vine, një lutëm, të regoni që kujdesim se se mëri ta. A, për një pak rrugën. Me qënë se ne vine, ne kemi nuset rëshpije. Urdara. Ne nuk mund ta lëm pa ato dhuratat e tjera, kam. Po dhuratat e tjera i kemi fituar të gjithë bashkë. Një t-shirt, një t-shirt, bicikleta ka pafund nga Kaon, kështu që mendon për ne. Ka menduar për gjithë ata që janë besnik të birrës Kaon. Ai shpjegoi njëri lë çfarë ke tjetër. Dal se kam qejf ti marr ti grej në ajër. Opa. Bash ku po çon më? Atëre. Po si mbushi duart plot e Elios se nuk quhet, ë? Tani, këtu në mes. Ta pengoj pak në vinën. Kemi super bluzet, që në fakt unë kam fituar njërën për e tyre javën e kaluar. Ato me jak, apo ato pa jak? Gjithmonë ato me jak, gjithmonë ato me jak. Kemi një hekur që unë mendoj t'ja bëj dhurat Nancit, se duhet mësoj të korosi. Kush ka ndonë sa të pati fati, Nancit? Kur shkoj ke burri. Po, unë di të koros, ma.
Dhe nuk e di kush nga zonjat këtu është anvise mirë, por kemi një fulator për ushqim. Blenderin. Një blender, kërkojmë diës. Kush të dolet të urdhëroj? Kjo është e Nancit. Kjo është e imja, bicikleta do jetë e Nevinës. Elio, duhet thuar që sa më shumë bira ka unë të pini, aq më shumë mund si keni për të fituar këto dhurata të shumta. Dhe premtimi i jon për ju sot është, e shihni Eliosin, një plan parti Eliosit. Në fund të gurës popullore, ai do jetë me flokët kaçurela të lëshuara, detyrë cilën e ka Nansi. Vetëm e vetëm nëse ju vazhdoni pini kaon. Kaq ishte. Pa bukur e vina nisi, sepse... Jemi me gurën e surprizave, po Nansi. Po vija re diçka këtë zonja Valbona, një detaj të vogël, nuk është edhe aq i vogël, ka një trëndafil në fustan. Super. Por pyetja lind, a jeni ju aq romantike si një grua e vau të dejës, saç keni dhe fustanin? Faleminderit. Së pari, ky fustan është punu dje me dorë, dje mas ditë bashkë me një mikeshën time për ta pas diçka të veçantë sot. E dyta, nuk është hera e parë që drejtohet pyetja e tilla, jo vetëm për zonën e Vadejs, por për gjithë zonën e Veriut, a janë gratë e Veriut burnesha apo janë delikate? Unë nuk mendoj se ti jesh burnesh, nuk duhet të jesh edhe delikate. Ashtu më tepër, unë jam poete e shkrimtare. Si mundesh murrit një bjeshk që ka borë, ka pem, ka lule, ka liçenin, ka lumin, dhe mos ti jesh romantike ose delikate? Kështu që për të rritur ata fëmijë, ata burneshat malësisë që janë shujt, për të mbajtur familje, për të drejtu edhe kur nuk janë burrat, nuk është dashtë të kenë shumë forcë, është dashtë ma te për të kenë një karakter të fortë, për t'i përballu gjitha këto, unë besoj se gratë e malësisë janë shemull në këtë pjesë. E, këtu duhet një dorëri për gjithë burreshat shqiptare, se caj kemi tavolinë këtu, caj kemi këtu tavolinë. Kam dhe një kuriozitet tjetër. Për? Për Valbonën. Për Valbonën, për sëri. Do pranoje të bëje poezi për dashurin, apo të bënin poezi për dashurin? Unë bëj poezi për dashurin, librat e mi ka shumë poezi për dashurin, jam një nan edhe nuk mundem mos me shkru për dashurin, jam një gru e dashuruar që nuk mundem mos me shkru për dashurin, thash edhe një herë, jam një gru që ma shumë më gjen në atë lëndinat me lule, me barë, me gjitha, nuk mund mos shkru për dashurin, që që kam shkru për dashurin edhe mja më shkru për dashurin. Po më bukur shkruash apo të të shkruajnë? Këto syrë e vëzonë si oqeanë, do t'i shikoja natë për natë, ditë për ditë. Dhe kur t'vija pra për gjërime, do thoja, syte Valbonës më dha ndritë. Nëse do mbëheshin dedikime tila, do e leja të shkruarën fare. Vetëm do të gjoja për zikë. Trëndafili pas ka shërbyer për të inspiruar, me sa duket. Do të ndjekim tani një këngë zadrimore, do tjetë kënga me titull Ani Krisi Topi nga Alma Velaj. Thank you.
faleminderit. Jo, shumë goja. Bravo. Do të kemi mundësin të ndjekim një tjetër performans nga Rapsodi Mark Vata dhe mjeshtri madh Viktor Paloka, por për para se të shkosh në sken dhe të pushtosh atë sërish, dhe dohet të pyesja nga ndryshon vau idejës nga Puka apo Mirdita. Ta një sëpari ju falenderojmë dhe mirë njohje pa fund për këte nisëm që keni marrë, se me të vërtet edhe një herë po në gjallë një folklori shqiptarë, ta ban një komptare, pasaportën shqiptare. Edhe me këto vlera ju po ja lini veti e po deli matë forë së shteti. Se shteti, kjo, shteti na ka dhanë në gjërë kase 30 minuta një qarkë. Ju i jep një bashkis minuta hak. Kur kapë të mësjave, ti si e folkë nevi gati. Përsa i përket Vaudesit, Vaudesi është një vlerë shumë e qmume, po kretë e pas zbulume. Edhe gjithë e kanë gjep e kërkush nuk e jep. Shefe ku a keni 10.000 lekë në shqiptar. Qa është? Ku është kisha Vaudes, ku ka vunë kunor gjithë s'ka thioti. Ma e pasom të mjë vëmëndje 10.000 lekë shi? Me rëditëse. Jo, kam gjithë jetën që e shofë, jo më s'kam se marë, po shofë të kishë. Ua! Tani Vaudesi si Vaudes ka egzistu gjithmonë, por ka shku me Shkodrën. Me darjet administrative janë bashku edhe tre krahinat e tjera. Dhe ma thanë, ne jemi pjesë e katër rrethëve, Shkodër, Puk, Mirdit dhe Lesh. Këto pjesë janë bashku pas 29-ës, pas 49-ës, dhe këto janë gjitha traditat, katër traditat ashtu si që janë rrethët. Katër traditat, Mirdit e ka traditën e vetë, zadrimet vetën, malësi. Se Mirdit e njofëm nga kostumi, se nga ka vesh në vina shtylla një detë. Pra, kemi Mirditës. Dhe ma thanë, pas zadrimis vjen një pjesë e madhe Mirdit, të ramë, kuptohet, por edhe disa fshata që kanë qenë. Edhe tani është malësia, është Llakut e Dugagjinit, ato që kënun Maja Kravët e gjithë. Edhe pas taj vjen edhe qytetje, pasi zona jonë ka disa fshatra që janë të besimit musliman, që ato kanë traditën e qytetit. Pasaj Vaudesi edhe si emër e ka marrë nga ngushtica e Drinit, Vau, ku binte afër kalas, dhe këtu kalonin varkat. Po? Dhe u quajt Vau, ku do kalosht e Vau? Po Vau, ku i Vau i dejes, i kalas. A, Vau i kalas. I kalas, sepse këtu ka qenë dogana e Veriut. Dhe ta din gjithë, se pak kush e din thashun. Kja është shumë i pas bëllum, thësar i pas bëllum, Vaudesi. Ka qenë rruga Adriatike, rruga Adriatik Dardani, ka kalu nga Adriatiku dhe i në Dardani. Të katedrale e Maja Esot, pas Skënderbeut, e ka mojtë Vaudesi besën, se kena edhe në Terezën. Kena statoren, emrin e katedrales dhe sheshin në Tereza. Kjo diocezë e Sapës është një në diocezat më të vjetra që mbush si vjet 962 vjet. Bravo, Vitori. Pastaj vim me kalat. Kalat janë 4, që nuk i ka asnjë krahin, asnjë rreth as kërkush. 4 kala i ka Bashkia Vaudens. Kot mburrë këto, Vaudens paska kot 4 kala. Çesin më topa. Edhe kena prodhë 4 nusë. Po. Kalaja Denjes, Sarda, Dalmacia, dhe Vigu, se Vigu është zonë e Mirdis, po është bëmë ne, me Vaudesin. Pasaj, a këtu në ka një ylben, si që kam thënë aty, një ylben gjyra është të gjitha nga 4 herë. 4 tradita, 4 veshje, 4 kala, 4 male, 4 hidrocentrale, 4 lumej, 4 rrugë nacionale. Të gjitha me 4, Vaudesin, për Shqipëri, për Kashkodër, për Malzi, rruga Puks, prizen Kosovën, e për Koman me Kap Gjakovën. Do të ndjekim tani për të madhin ton Dremjeda, skena për ju. Eja Viktor, se tani ti je edhe i penës, edhe i pushkës, po dhe i zërit. E gjemi që i Viktorin. Për mbiza që në shënë gëbyli, gjuhë hëtë qipën në shënë gëllot. Për mbi erën që në pëzën gëbyli, Pada zemre në margushlar. Gegetos, këmalci, jalia, janë një kom muda zdron, funde maj një shqytnia e një gjurë gjithë nga bashkon.
Është momenti tani të ndjekim një rapsodi nga Mark Vata, këngë për Gjek Gega. Në fluturim është si të të pojnë
thani menia, oh more vrane këthjele. Ishim Blizrit Faloka me
këngë për Gjergj Kastriot Skënderbeun. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të Gurra Popullore të Dashurmiq dhe ne bëjmë një falënderim për ujin Bora që javë pas jave na ka mbajtur të freskët dhe të hidratuar për gjatë gjithë Gurrës Popullore, edhe miqtan që performojnë njëri pas tjetrit në skenë. Uji Bora është i përshtatshëm për të gjithë familjen, duke ruajtur të gjitha vlerat natyrore edhe duke ruajtur edhe burimin nga ku vjen ky ujë, duke përdorur teknologjinë më të fundit për patur një impakt sa më të vogël në mjedis, por gjithashtu paketimi është i përshtatshëm duke qenë se riciklohet. Kështu që zgjedhja për të gjithë familjen duhet patjetër të jetë uji Bora. Sa e duan të rinjtë zonës tuaj vaun e dejës, sa tradicional janë ata? Përsa i përket rinjës, edhe në ashtu si dhe vendet e tjera, po përballna me emigrimin e të rive dhe shteteve tjera për një jetë më të mirë si pas tyre. Por ajo rini që kam mbetur është shumë tradicionale, ndoshta për arsye se ne jemi rritur edhe me gjyshër edhe me gjyshet. Edhe kjo ka ndihmuar që ne jemi edhe tradicional, të dim vlerat trashëgimi që ato na i kanë përcjellë të ne, dhe normalisht që edhe të rritë synojnë që këto ti përcjellin edhe të brezat e tjerë, por jo vetëm të brezat e tjerë, por edhe tek turizmi. Po një krahasim, kush janë çik më tradicionale, ata të Shkodrës apo të rinjtë të Vaudejës? Besoj se të rinjtë të Vaudejës janë më tradicionale. Një falënderim pa diskutim duhet i shkojë edhe kryetarit të Bashkisë Vaudejës, zotit Kristian Shkreli, duke qenë se edhe na ka suportuar për prezencën tuaj sot këtu. Ja tonë kryetar, ja gojë. Po pra, ja transmeton nën kryetari. Po patjetër. Ka një përfaqësuese të denjë. Ne ndërkohë do të vijojmë me programin ton, mezi e pritëm një dasë. Do të kemi dasën me katër ritualet e katër traditave. Do të jetë e gjithë trupa e ansamblit Ylbir mbi Kalaj. Mirpresim. Kam me mornu se si mjete Ka qunusja falemesh në to baba vjerit Ka qunusja falemesh në to baba vjerit Kur të vitë bajis me to baba vjerit Kur të vitë bajis me to baba vjerit Aje bagati moje nuse Gjena të jarë dhe për me të marë Aje bagati moje nuse Gjena të jarë dhe për me të marë Qo e mere moj babe në kryke Gjena të jarë dhe për me të marë Qo e mere babe në kryke Gjena të jarë dhe për me të marë Qo e mere moj nane në kryke Gjena të jarë dhe për me të marë Qo e mere nane në kryke Gjena të jarë dhe për me të marë Piriri kono pi malit Tiri Ishte fort rakia e mrame dhe krushit na i kazane O, i ka badam o krushkut pare, nuk po e gjeni deren me dale I ka badam krushkut pare, nuk po e gjeni deren me dale O,
daja i vëndrit ashtranue, nuk po mundet nko mu quë. Daja i vëndrit ashtranue, nuk po mundet nko mu quë. Oh, gjitha jena jem bashkue, nuse të bukur për me uprue. Gjitha jena jem bashkue, nuse të bukur për me uprue. Jo ditë që ditë, lonë mojra shë boja. Qashtë e kjo ditë që ditë, lonë mojra shë boja. Ashtë do vaku i nusës, tonë mojra shë boja. Ashtë do vaku i nusës, tonë mojra shë boja. Thank you.
shoqet me po moje nusja jone se kanal shoqet me po moje nusja jone nuk po shojne po ateli dojne moje nusja jone nuk po te shojne po ateli me dojne moje nusja jone sa I plepe moi nu se chat sa I plepe a ke pruno pa ke terbiete a ke pruno pa ke terbiete pre non stone pre tu tete pre non stone pre tu tete se viria do in his mete se Sire caramelle. Oh, super. Ti mori qui adesso. Ja bonu respekt. Pani kimi ndeshi? Po vini ne. Po diem te vegjim. Sa çelëzoj. Vend brand, i merë leku një në kam, të kam ako leku një, ashe. A, ka për të detaj se merët leku ke nusja! Bravo! Bravo! I jep një molla jo, i jep një mollë. Oke. Për me bod jo nusja. Si e kemi që një vogën? Marko. Marko, bravo Marko! Gjase? Si. Nëse tjetër, ajo ishte mirëditës, po. E zadrimës kishte mollën, po. E mirëditës qërapet, ka dhe e malësisë qërapet. Kjo tani kjo është nusja me adete? Pa, me adete. Se në pëlqeu kjo nusë neve? Në pëlqeu se ishte muzika ma bukur, ishte ma funit. Me të vena. Me të vena. Nusë e bukur, e. Sigemi. Alesja, Alesja Bami. Atere, jemi ke dasma në vina, po kjo ishte një dasm e treguar. E shpjeguar, ilustruar me gjithë rituale. Jo, dasm e 4 dasma, 4 nuse. 4 nuse. Tu e meriton Elio, si e shkoj. Atere, si këndojt?
na bahen dy. Dy her njeri shlin këtë jet, dhe dy her kush nuk ka dek. Dy tele 300 pare, por nuk mujte mos hynvale. Tri fate paska njeri, lin mardo e vdes oj mjeri. Katër shtin naj ka viti, me kalu mir lum kush diti. Hajde për hajde! Faleminderit. Na bani havall. Një lum. Manush, mua më bën shumë përshtypje. Ceremonial dasme. Kostume pa fund, nuse pa fund. Ju sollët katër nuse, por as jetër Viktor do si është dhe katër dhëndur, se ne kemi katër nuse dhe një dhëndur si Elios Shuli. Do ti do Armela na shpjegoj çfarë do. Do ti kenë kata ka dol. Dal ka dal. Ashmeti ja, dal ka dal. Manush, mua më bën shumë përshtypje ritmet e dasmës zonës Vallut Dejes dhe grupi Vallës së Përzier. Dhe për këtë dua të pyes zotin Gjergj Dodani dhe zotin Zef Ashuku, pse gjithë kë larmishmëri traditash në zonën e Vallut Dejes, dhe cila nga këto katër komunitete do minon më shumë tek zona juaj. To motive rrjedhin nga prurjet, është një zonë kufitare me etni mirëditore, zadrimore, malësore dhe qytetare. Këto përbëjnë etnin e zonë Vaudes. Këto kanë trashiku edhe motivet nga matë nëshmet. Po qka është për të theksu se shumë kanë mërë nga njëna tjetra. Shumë kanë huazu nga njëna tjetra. Dasë për zbandëve qanta, jeta i ka lidhë dhe i ka bëtë përbashta. Dhe nuk mund të dalojmë, themi njëna është ma bukur se tjetra. Por kryesisht në raport me popullsin, kështu rrjedh edhe dasmat, edhe motivet, edhe veshjet. Kisha me thanë që dominon zona e Zadrimës. Pastaj vinë Mirdita apo qytetaria e ma pak zona Amalsis që është bashkangjit. Tesh. Por ajo që unë du të theksoj të ki grup, është puna pa lodhur e Viktorit, që i ka grumullu këto veshje, këto motive, këto kang, këto vale, i ka unifiku dhe i ka ngrit në skenën e bashkisë Vodes. Me modesti, prej artisti, Viktori, nuk e marrë gërit për veti, ja dedikon këti grupi, familjes ti krejt artista, dhe bashkisë Vaudes, ne gjithë krenohemi me Viktorin dhe me arritjet e tij. Dhe ju urojmë suksese më të hershme. Tani mund do doja të shtoja pyetje Sarmeles diçka që është më etnografike dhe më e traditës. Burri nuk shkon ta marrin nusën, shkon e çojnë nusën tek shtëpia, se do të rish ke bjeshkët. Kush ne shpjegon çik më mirë këtë gjë? Ne flasim për të hershmen, e ke pasurisht. Dasma, atë që pa, atë që pa. Domethënë në atë kohë ka qenë turp që dhanri të rindet prit të nusën në shtëpi dhe ja kanë qenë me bakti në mal. Dhanri. Po. Pastaj po pse ka qenë turp? Pse? Ai ka qenë turp sepse ishte kishte ardhur edhe nana nusës me të. Aha. Edhe nana nusës atë natë rindet aty. Dhe ky nuk do shkonte me fjet me nusën. Ai s'vinte natën e parë. Jo, natën e parë. Natën e dytë pastaj. Po. Që nga të dytë bënd të qeshë. Po në vështirë? Që ka, që ka të. Po kërë të dasë, pa si këtë. Po, ka të tërë pa të herë më ardhonëri, më po. Bile, bile dhonëri nuk ka mujtë me pa nusën. Po në bjeshë, që për të në bjeshë? Baktin. Rrën të baktin. Të asë të bëhet në shpia. Rrën të baktin, e qoban, atë ditë, atë ditë, vetëm atë ditë. Edhe nëse nuk i kishte zakon çobanin do dil da ditë. Një ka ka gjeli çoban se duhet për njërën. Për sa i përket ti çobanit, aha. Shuboni nuk e ka njoft nusën gjatë kohës që ka keni fjumë. E thash, po, ja, asi herë. Asi herë, ti përve që se vuna e sot. Asi herë, e thash. Jo, teksoj se është e bukur kjo. Nuk e ka njoft nusën gjatë fjesës. Në që se ka nejë disa vite i fjumë, po, nuk e ka njoft nusën gjatë fjesës. Pra, të nesër me në dasë. Edhe atë ditë nuk e ka njoft nusën gjatë fjesës. Atë ditën e dasë, nuk e ka njoft nusën gjatë fjesës. Ditën e dasë, pra, ditën e dasë. Po flasim për traditën, atë ditë isha atë i vjeshkaj. Nusën me vedi, asha e akë nusën. Aja shumë vërdet. Përmate e për, përmate e për. Që ko prushka që ka si atë nusën. Që se dëndri dhe shko dhe takon të nusën. Kishte gjopë. Cili ka shpia miku i vinte gjopën. Jo, ose prishte festën. Jo. I shënë të shenë kjo shpia, shenë. Po gjopa, që të ishte gjopa? Gjopa ishte që nuk ishte me pagu për të bate, paje, në gjane. I futë të nëjë 10.000 lekë, shënë nëjë lekë më atë e për në gjopë. Atëhere, shumë. Po atëhere ishte shumë lekët. Si thuj, si me thani 100.000 lekësët. Po. Unë dështoj diqka që më duke shumë interesante. Ne edhe që punojmë sot me dhe me pushtetit vendor, ku shkollat tonat të të dhe të mesme
janë bë, janë kthy në vatra të mrekullueshme të pastrimit të nelerave. Kjo është gjë më e bukur. Dhe ne edhe unë sot të falenderoj një drejtore shkollës dhe një drejtore shkollës këtu, të cilët janë pjesë e punës këtu të Hajmetit dhe Dovdesit, të cilët janë ata burimi kryesor që fëmijët mrekullueshëm po mësojnë të zakonet, traditat, veshët edhe gjithçka tjetër. Vaudensi, si që dini, e dini të gjithë, ka qenë në një kantier i madhë punët në vitet e të centrojt të Vaudens. Aty ka qenë një klub i madhë, ka qenë një vatër e madhë e aktiviteteve artistike. Fatkesisht ne, Vaudensi, sot është i vetmi, e vetmi bashki që nuk ka një ambient si dikur i këna qujtë sala, kino kluba për diçka tjetër. Jemi vetë vetë. Qendër kulturore. E ka Amërsia Malle, e ka Alexha, e ka Shkoda shumë, Shkoda meriton më shumë ne nuk kemi. Dhe nga në këtë panel i kërkoj bashkia të impenjohet më shumë për ngrohtë port qeveria që të na bëjnë bares me të tjerë me këtë pasuri të madhe që na po tregojmë edhe sot edhe që kanë ndër vite. Shumë mirë. Faleminderit. Dua të ngjarë një çikse me qenë se më bëre dhëndër të kësaj tryezës. Kam edhe unë dy dama që kam marrë përgjegjësinë ti jap të menat e mija. Ha, mërë, ti hapë të shojtë. Për Miliane, ma zre të kaloj të këvëllë. Mili, duke qënë se ju jeni për posa artizane dhe kostumografe, jo për të treguar nacionalist, por në këto kostume dhe veshje që ne shohim, a ka motive orientale, slave, apo gjërë të kse në tyre, apo jemi 100% autokton në çdo element dhe çdo detaj të veshjeve? Në çdo element të veshje kanë motive shqiptare, asë njësë është motivi hullit. Të veshje që kanë janë trujtëna me fanatizm, janë motive shqiptare. Ndërko, sa të shtrejnëta janë këto veshje? Sa kushtojnë? Të janë shumë shtrejnëta. Ti bësh të veshje originale, mund shkojnë të 1.500 euro, mos me thonë 2.000 euro, me tëna gjanat se janë të sërmit, janë kretë gjanat. Po përfisja me një zonjë që parë aty se s'kujtoj të emri që është Colors of Zadrima dhe më thoshte, një nga këto kostumet për shumë është 100 vjeçar. Po. Kush është 100 vjeçar në këto kostumet? Ashtë i Zadrims. Kush është Zadrimës? Nusja? Nusja, Nusja, ashtë i pej Nusës. Ashtë të zojë aty që është. Aje është kostumë 100 vjeçar? Po. Ashtë i bom me tana, perfekt, me zdo gjo. Ja kjo është, jemi duke parë me detaje. A ka sot kërkesa nga, po themi nga emigrant, ose dhe nga njerës që jetojnë këtu për të bërë 100% këto punë? Po, ka kërkesa, ka. Bile na ka dy vite na që qenër artizanatit, kina kultivua dhe fshik zënë mashe që është trashigimi që e kanë punu nanat tona. Janë këto? Këto që kina punu, po. Qa është kjo, dani, shive qik të qështë e kjo? Fshik zënë mashe. Fshik zënë mashe, dani, shive qik të Ua, e di, unë përshifësha këto mu duken si këshu nga ato me bajame për dasë. Po më fetit e dasë. Po më bone. Ua, jam fshikë sa më dafshi. Ka dy vjetë që ashur në bile jenë atu jo mësua dhe të rive, të rejave, kena një bashkëponim me drejtorin, me drejtore e shëntu që me shkolla kena të dhonë të trajnime për me mësu brezin e rive. Po qa, bëni fije me këtë? Po, fije në mnashi, qërë po e tje. Si po e tje, kushtë e shpjegon se kjo që ka shkërbu? Po, që ka shkërbu të shkërbu. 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 Po, që ka shkërbu të Kjo është shika nashit edhe në viti 30 vjetë që në përmerëm me prodhimin e saj që nga fara, që nga qeliza deri në prodhimin e shikës nashit. Kërkon 29 ditë për të shku deri në të pjesë të shikës. Kjo është që përpunohet, pastaj e nxirret fia nashit që është kjo, por që përpunohet në njërë, e kena përpunu në njërë artizanale, të shi me... Makineri. Të shi kena marrë një makineri. Që e bënd këta? Pa që nxirë fien e mnashit. Një shik nashi ka deri 27 metra lineare mnafsh, se duket ka që vogël, këtu mërë në shkrimi mnafshit, që se vetë flijahet edhe e lidhve mas vetës. Po në gjyrosit kjo pasaj dhe gjyrosit? Këtë janë gjyrosura, këtë janë pe mnafshit, prodhuar nga shika mnafshit. A, janë këto pra dhe janë të gjyrosura? Gjithë procedurat që nga shika mnafshit, janë pejtë mnafshit. Por shumë këtë gjyrën ma dhe kushe jep? Shalat e mnafshit. Kjo është tamam tradicionale. Kjo është Zadrims, për shembull, është origjinal. Gjyra e Zadrims. Është kjo tradicionale. Po, e rrugë. Dhe motivet e vaj. Riza i thojmë. Rizat e Zadrims, si i thonë me... Kjo është gjitha prej mëndafshi. Po. Për sa ko bëhet një si kjo? Po, dhe një javë, punë, dhe një javë. Sa do? Një javë punë. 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 Këto dhe një punojnë në zonë, i bënë e tjetë. Po, i punojnë gratë e zonës. Sa kushton një si këto?
ti çmim simbolik 50.000 lek vjetra. 50.000 lek vjetra. Ose bëni një çik biznes, mund ta kërkoj njerëzit. Po patjetër. Disa shohin gurë popullore. Patjetër. Ke porosi sot nga shteti të porosi për këto. Na bile jena në shtet nga ministria sipërmarrjes, kena marr një fond për vlerën e makinerive që si super, shumë mirë. Kjo që ka iniciativë shumë e mirë. Ju lutem ta përgjigjoni. Po, pra na e shtoj Mili Haja sot të ashtu, sepse ne e na qenër, nuk është se jena vetëm dy gratë që punojmë, kemi gjithë ata gratë punësume, që punojnë edhe në shpi, o kena qutës gjakun edhe punojnë në shpi, pas taj vazhdojmë me pjesën e... Po këto ka nëjë farë simbolike Valbona, po... Këta janë punë dore, janë qërape që sot i kena sjellë këtu, i kanë sjellë, janë punë prej, janë sjellë për dhurata, këta mund dhehen i makina, sepse nuk janë ashtë... Jo, dhe goca jetës nuk i bëjmë se është rritur, e? Jo, jo, janë përdhurat, janë një unë makinë. Po shumë, po kajtë të motive, janë të rapë të zadrinë. Po, është e mirë, dhe si ka krushka. Do doja të përmenja vetëm diçka që u more me robat, tu keshen se këtu kemi të zadrinë, se dhe gjithë folën. Këtu është edhe gjubleta e zonës shllakut e Dukagjinit që u mori... Gjubleta është kjo me të zeza? Po, gjubleta me të zeza që kaloi në UNESCO, desha me përshëndet zonja është këtu që është marrë me studimin për gjubletën. Ajo e malësis madhe? Po, e malësis madhe që është marrë... Si quet ajo? Rita është Rita Kalaj, do përmeni ka tjetër. Është veshja ma e vjetër, për derës ta kalojnë UNESCO, është jashtë zakonisht e bukur, ka një dalim prej gjubletës malësis madhe, dhe flasë vetëm dy fjallë, është ma ngusht, është në formë konike, ma është shkurtër, edhe që e ka pjesa Dukagjinit dalën prej asajt malësis madhe, është edhe gjubleta i balës që të treja janë studiu edhe shkurë në UNESCO. Ne kena fatin, ta kena në bashkin tonë edhe këtë pjesë që ta bëjmë atë nëverin e Viktorit. Na sodhe petullave mjaltë, na sodhe mëndafsh, na sodhe çdo gjë. Tani katër nuse, katër nuse, kalapa fut. Merë situatën dhe na kthe ke spektakli. Do të ndjekim një tjetër performancë tani, Make Gishtin për Unaz. Do të interpretojnë Ismail Luzaku dhe Noemi Kola. Po dhirë dhe Gishtin ti që për Unaz. Yeah.
Nëse nuk ju mjaftoj, kemi një tjetër performancë për kënaqësinë tuaj. Do të ndjekim tani Sofrën e Dasmës me traditat e veta, interpreton grupi folklorik. Mirë erdhë burra në këtë sofrë gëzimit, se sofra ka pas shumë tradita të mira, ka fol një e ka një gjuhë të tonë. Të shi folin tonë, e së një gjënë kërkush. Ka kënu një me qifteli ose kongen dhe ka ndigju gjithë. E, ka pas 12 burra sofra, sikur ka viti 12 mui, se bashku me 12 apostujt bëjnë 36 shkruajtje shqipe. E qofil do Krishti, e mirë se erdhë, e ngzime e u ktheshim këtë. Tash me qenë ndosëm, apo na kërë një kongë? Pa tjetër që po, e lojmë shpinë na. Na i beja djallë ato qiftelia. Sa muj, nona djali nove karuj. Hizmet shume buke uj, për tja banu në tjel tërkuj. Me martu me bo hizmete, oj shala nusja s'ma merkejde. Hajtë moj nënë ti, mos ki derte, nuk ta marë o unë djallin krejte. Me djallë ta nënë kam lidhjetë, edhe ty jo do të baj hizmete. Ta shtroj shtratin pa dy sheke, o dhe jas të kun ta tres krejte. Mori nuse, moj luli, ka rrit nona sokol për ty. Mos mu banë nuse bilete, me ma bo djolin për vete. Se i duhet nones apete, o ti gëzojmë bashk do dit në këtë jetë mori he. Ka shqef këta bo. Me pi kena pi, me knu kena knu. A ta qojmë këtë raki? Po mor me qefin duje qojmë na. Finxano, dri dhe ruzen, mirja knashi miku të buzen. Finxano, ore dushmane, me pi shumë pom bandërmane. Finxano, bashi rakis, jurit në razot i qpis. Finxano, ore dushmane, me pi shumë pom bandërmane. O, oh, filxanos, di qka me të thone, dal t'u i lefsi që njën hane. Filxanos, more dushmane, me pi shumë po në bandermane. Filxanos, a shumë kam pije, dal e loshkri hem si fije. Filxanos, more dushmane, me pi shumë po në bandame. Nga ka ofruar ka ish shumë gurra populore në vaun e Dejës dhe pam edhe një tjetër traditë sa i takon sofrës së Dasmës, me gjitha të dodoja të pyesja Luigi Ndokën, si fotograf dhe historian që jeni, aparati juaj, cila është foto më veçan që ka shkrepur? A dhe është ta filloj në rishen që usëm Leoni? Pa tjetër. Mirë se gjitha top qenë një urimi veçan për ju, për mikë pritin që nga batë, unë do të baja një thire që ta provosh edhe mikpritin e Zadrims. Me kënaqësi. Ju stafi
drejtues. Për sa i përket anës fotografike, zotëri ma ka dhe një të veçantë. Për çudinë time edhe të gjithkuj, aty ka lind Kelmo Rubi, i famshëm, që ka fillu pëthuj se fotografin në rrethin tonë, që me thonë se rreth a quajt atëherë. Mas Kelmo Rubit ka ardhë Angelina Nënshati, mas andaj unë që jam nëzënë si direkt i Kelmo Rubit. Përsa i përket fotografisë veçanë, i kam dy që i rujme nostalgji. Një zogë trumcak, i thojmë na, koteci, me i copë bukë vogël, shkojnë plumi me amorë si gjigantaj, a i trumcaku të nëtonë që mësë me alëshu atë copën e bukës. Nërsa një fenomen tjetër, po kjo zogë trumcak, shkojnë, dalë një shashkët, banë tonë atë rukëdim, vjenë nërtonë një qërë dhe atje, edhe ku shkojnë puna, shkojnë kjo trumcaku e jadzenë. Pra bëhat një hakmarri këto. Ka që ishte për fotografinë, se sa është vendi e folë për ma të edhe. Jemi drejtë të përfundimit të programit me baun e Dejës. Aleksandra, nëse ke diçka të fundit për të thënë se i takon edhe bashkisë, pse jo? Në emër të kryetarit, kemi përgatitur edhe stemin e bashkisë për t'ja vlurruar juve. Shumë e bukur. Nëse mund t'a këthejmë. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Falemderit bashkisë tuaj, falemderit trupës, falemderit Viktor, falemderit gjithve. Kështu që do ta mbyllim me një performancë, do vim në Zadrim sepse do e mbajmë fjalën dhe ne. Ju mirëpresim. Do ta mbyllim me një performancë veçantë, do duhet përmendja emrat artistëve që do ndjekim tani: Vjollca Palushani, Çes Gurra, Miranda Kola dhe Klodian Gjon Dreka. Këngë popullore tradicionale.
Falënderit Valdes, jemi të përgullueshëm. Falënderit orkestra, ne vina shtylla. Dhurata, dhurata kulturore popullore, por muzika manush dihet që nuk do të ndaloj në diell sepse ne do të nisim një program të ri. Ta themi këtë, ta zbulojmë këtë surprizë. Le ta themi surprizën, por ne vina shtyllën. Hajde shpejt e shpejt. Muzik kur dëgjojmë. Do diell tjetër. Ktu, dhe rikthehet Ervin Kurti bashkë me Nevina Shtyllën. Kështu që ja ku e kemi. Thank you.